Miq, përshëndetje. Mirë se takohemi në emisionin e takimit e përjavshëm e thëna e pathën. Si zakonisht ju jeni mësuar që të jeni me kolegun e nderuar Bujar Hisma, por se unë sot kam dërën dhe kënaqësinë ta zëvendësoj atë në këtë transmetim të drejtë për drejtë dhe të jem me ju dhe me hoxhën e nderuar Ekrem Adi. Hoxh, mirë se vini dhe mirë se u gjetë gjithashtu. Mirë se kardha atje, mirë se takohemi, edhe është kënaqësi edhe për mua të bashkëbisedojmë sonte. Sigurisht do të jetë një mënyrë e veçantë e bashkëbisedimit që edhe shikuesve than sigurisht do t'ju bëj përshtypje. Shpresoj që mos i zgjënjejmë. Absolutisht. Ndërkohë, tema që kemi zgjedhur për sot është ibadetësia apo i sjellshëm. Këto natyrshëm do të kuptohen si të integruara me njëra tjetrën, por se praktikisht ja që nuk ndodh jetë kështu. Madje shpesh dhe veten e gjejmë në situata kur ndoshta të angazhuar jo pak me adhurime e gjejmë në mangësi apo në dështime me sjelljen, apo dhe e kundërta, çka sjell dhe një lloj paraatie me veten. Po për dikë tjetër, ky është një lloj justifikimi. Thotë edhe nëse kam dështuar raport me krijesat, jam për atyre që dallohem në adhurime. E kundërta ndodh me kategorinë tjetër, e cila thotë se ç'kuptim ka të adhuroj Zotin nëse nuk sillem mirë. Edhe shpesh disa e përdorin si alibi, disa si shqetësim. Si qëndron ky raporti mes ibadetit dhe sjelljes së mirë? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Titulli gjithsesi është provokativ. Për arsye se të thuhet ibadetxhi apo i sjellshëm nuk ka kuptim, spaku jo nga këndvështrimi i cilin do ta elaborojmë ne në këtë tryezë. Por jemi mësuar dorën zemër si shqiptar që jemi kështu me eliminime edhe pse bëhet fjalë për gjërat cilat bashk funksionojnë jashtëzakonisht mirë. Për shembol është ajo ta quaj dilema, pse o do dilema, ma mirë me thonë, feja apo kombi, pse ka nevoj të thuhet feja apo kombi kur të dyjat funksionojnë në mënyrë të mrekullueshme së bashku, për arsye se si pjesë të rëndësishme identitare e plotësojnë shumë mirë njëra tjetra. Edhe këto ibadetxhia po i sjellshëm prap janë pjesë identitare të një besimtare, të një praktikuesi të fesë, që në të vërtetë të dyja ndoshta nuk do të kisha drejt absolute të them të dyja janë një lloj të barabarta, një lloj të vlefshme edhe me peshë, megjithatë pa asnjërin nuk mundet. Për arsye se nëse i referohemi Kur'anit, dhe të vrejmë se si Allah i madhruar pikrisht të ibadeti, kur ka kërkuar prej neve ibadet, për shembl, ajeti i surës Isra, wa qadha rabbuke illa ta'budu illa ija, Zoti juaj gjykoj, vendosi, kërkoj në mënyrë të prejrë prej juve, që të mos i boni ibadet, mos i adhurone askend, përveç ati, dhe me njëherë pas kësaj, u e biluali dejni i hsana, dhe prindrëve të bëni mirë, pra me prindrët të bëheni të sjellshëm. Pra një ibadet, po themi kështu klasik, i cilë shëqërën nga një ibadet tjetër që në thelbë ka sjelljen, ka moral në mirë. Edhe nuk ka mundësi të pretendohet një dorëzim ndaj Zotit fuqiplot, ose një përkushtim ndaj fes, ose një përudhje. S'ka mundësi të pretendohet nëse nuk funksionon në të dyja kahjet, vertikalisht relacioni jonë me Zotin fuqiplot, edhe horizontalisht gjithë ato obligime që në të vërtet, prapë nëse i referohemi Kur'anit, por nëse i referohemi edhe thanjeve profetike edhe mësimeve të islamit në përgjithësi, do të avrejmë se ato zënë vend më shumë edhe më tepër se sa i badetin dhe Allahot. Jo që e mbi vlerësojnë, mirë po përshkak se ibadetin ndaj Zotit është gjë e thjeshtë. Njeriu në një farë mënyrë shumë natyrshëm lind me të, lind me gatishmërinë për ta adhuruar Allahun edhe për t'i nënshtruar atij, por me kalimin e kohës rrethonat mund të ndikojnë që ta ç'orientojnë ose ta lajfisin njeriu. Pastaj kur flitet për ibadet, posaçërisht nga këndvështrimi islam, kemi të bëjmë vetëm me Zotin. Do thon disa obligime, 1 2 3 4 5. Përfundojnë obligimet edhe ndërsa kur kthejmë në rrafshin horizontal. Pra nuk vlerësohet si adhurim ajo çka bëjmë në raport me krijesat. Jo, vlerësohet gjithsesi, mirë po. Ka i keq kuptim për në këtë rast. Po, për ta çitën pah edhe për të treguar se cila është ibadetxhi apo i sjellshëm, e shohim pastaj se në rrafshin horizontal kemi obligime të lloj-llojshme që nganjëherë krijojnë ngarkesë për arsye se i ki të afërmit dhe të dashurit. Nëse e marim prap lidhjen më të ngusht prinder dhe fëmi, pra ti jenë mes, prindrit tu edhe fëmijet tu. Dhe më thonë një dashuri e cila,
e cila duhet të pompohet lart drejt prindërve, një dashuri e cila rrjedh natyrshëm, edhe me ramje të lirë drejt fëmijëve, po e cila duhet të shoqërohet nga obligime të caktuara, sjellje, mirësjellje, pastaj bashkëshortja, pastaj të afërmit, miqtë e kështu me radhë, por në rrugë paraqiten edhe ata që nuk i kemi miq. Edhe ndaj tyre kemi obligime, edhe ndaj tyre ka rregulla se si duhet të sillemi. E thash kur e shohim këtë gjë, vim në përfundim se nëse themi vetëm ibadetxhi, atëherë kësaj fjale do të dhon hakun ashtu si duhet, edhe detyrimisht nënkuptohet edhe sillja e mirë me të tjerat. Kjo është ajo që do duhet ishte ndërsa realiteti fatkeqësisht lë shumë për të dëshiruar. Sepse ju thatë që është pa mundur që t'jesh i badetëqi dhe mos kesh sillje të mirë, por se realisht në shpesh e kapim vetën situata kur mund t'jemi i badetëqi, po jo në nivelin e durë cilës, ose dhe anasjetas. Qëpar do thotë kjo? Do thotë se nuk po e lexojm Kur'anin siç duhet, do thotë se nuk po e kuptojmë ose në disa raste, për mos thënë që është dominante, po së paku në disa raste, nuk e kuptojmë siç duhet, po themi, sjelljen e profetit Muhammed, pra ku çalojmë, ku është problemi jon që na ndodh kjo? Po, mendoj që në këtë aspekt, ashtu sikur se e the ti, i kemi dy ngjecje kryesore. E para, Kur'anin e lexojmë, por kryesisht e kapim mushafin, ata që e kapin, me një synim, si të arrim deri në fund të surës, ose deri në fund të gjuzit, ose deri në fund të mushafit. A vetëm si i badet, jo si të kuptim. E të thejmë e bona hatme, ose në Ramazan, ndo njën e thati kam ba 3 hatme, ose 5 hatme, shumë mirë që i ke ba, ka se vap, ka shë problem. Mirë po, ndalu edhe pyet e vetën, cili është ndikimi i Kur'anit një jetën tënde. Nërsa Allah i madhruar në mënyrë qërtuese, shprehet në dy ajete kuranore me pyetjen e njëjtë. Thot, e felajet e dëbërun e lë Kur'an. Në dy ajete fillojnë me këtë pyetje hyjnore. A nuk persiatin, a nuk, ne themi nga njerë, nuk meditojnë. Meditim është diçka tjetër. Të dëbër është përpjekja e cilit do prej neve. Pavarësisht nivellit intelektualet të dijes e të ngjashme, përpjekja e ti për të kuptu atë që ka i thuhet. Për të hyrë në brendin, e tekstit, edhe për të nxjerrë margaritar të kuptimeve dhe të porosive. Allah thot, e felajet e dëbërun e lë Kur'an, pse nuk meditojnë, pse nuk përpishen me nxjerrë atë më të mirën prej Kur'anit. Në jetin e parë, vazhdojnë fjalia, em ala kulubin akfaluha, apo mos zemrat e tyri janë të mbyllura me këq, me dry, i themi ne. Në jetin tjetër, qitër vend, është prap e felajt e dëbërun e lë Kur'an, a nuk mendojnë rrëth kuptimeve të Kur'anit, o le u kane min e indi gajri Allahi le u gjedu fihi khtilafen këthira, e së kësë si kur tishtë e kjo Kur'an prej dikuj tjetër jo përveç Allahot, do të gjenin në te kundërthanje të shumta, kontradita të shumta, e unë mendoj se konkretisht në temën që jemi duke biseduar, kontradita dhe kundërthanja ma e madhe është të mendoj njeri ju se ban tjetë i mirë me Zotin e jo i mirë me njerëzit. A në të vërtet nuk banë për arsye se Kur'ani, si kur e përmenda në fillim me ata jetin, Allahu e kërkon i badetin, po e kërkon edhe mirësjellin dhe i prindrëve. Shembujt këtil ka panumër në Kur'anin famadhë. Pra kjo është ngecja e parë që ne nuk e marim mundimin edhe nuk përpichemi sa duhet për t'i kuptu ato thanje dhe ato urdhresa Kur'anore ashtu si duhet. Për t'i analizu pastaj edhe, shef, mere profilin e besimtarit në surën El Mu'minun. Kaptina e besimtarve, fillimi, kad e fleha lë mu'minun, ja kanë dalë, ose kanë arritë sukses, ose kanë shpëtuar besimtarët. E ledhina hum fi salatihim khashi un, ata cilët në namazin e tyre janë shumë të përullër dhe të përkushtuar. Me njerë pas kësaj nuk vje, o ledhina hum li zekati failun, ata cilët zekatin e japin, por vje o ledhina hum ani lëgwi muaridun, dhe ata cilët të kotës ishmangen. Kotës ishmangë në kuptimin e të folërit, në kuptimin e sjeles, në kuptimin e asaj. Dhe më thonë që farë kombinimi interesant e banë Allah fuqiplot duke ofru profilin e besimtarit. Si të mos e kuptojmë që edhe sjelja zë vend shumë të rëndësishëm në këtë aspekt. Edhe ngecja e dytë është pikrisht të mos marja shembol e të dërguarit sallallahu aleyhi vesellem, i cili fillimisht duhet të thonë për të paracit një portret përgjithshëm të ti, pa detajuar, duhet të thonë atë që ka thonë nëna e besimtarve, Aisha radiallahu anha, kur është pyet cila ishte sjellja e të dërguarit, a ju tha sjellja e ti ishte,
Kur'ane. Tash merë e lezoj Kur'anën prej fillimit dherën fond edhe e kupton se cila ishte sjelja e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa sahabët, shokët, bashkohanikët, shoqëruesit e tij, si cili në mënyrën e vetë, po pastaj si cila mënyrë e cilit do prej tyre ishte më mrekullueshme se tjetra në përshkrimin e sjelljes së të dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Në ibadet, në përkushtim, nuk ishte kusht që i afrohej, falte namaz derisa i ajeshin kombët ose i qaheshin kombët, dhe thonte, a nuk do t'jem rob falëndëruas, në përditshmërinë e tij gjente kohë, para mendon një përkushtim kaq i madh në ibadet, edhe një kohë, edhe një ta quaj një vetmohim për të gjetë forcë. I dërguari sallallahu alaihi wasallam në të vërtetë nuk ishte njeri i cili jetën e kishte pas të lehtë, jeta atë nuk e kishte përgdhelur fare. Mirë, po gjatë gjithë kohës gjente kohë, edhe mundësi, edhe forcë për të qenë i buzëqeshëm. Mund të themi se buzëqeshja e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, buzëqeshja rrallë ndahej nga fytyra e tij, nga dukja e tij. Pastaj kur thot sahabiu për shembull se nëse ndonjëri ia zgjaste dorën për të përshëndetur ky i bekuar alaihi salatu wasalam, nuk i alshonte dorën i pare. Ne besoj në praktikën tonë nga njerë dhe bezdisemi thjesht veç kur na e zgjat dikush dorën, lemo që t'ja mbajmë dorën ose mos ia lshojmë i pare kështu me radhë. Gjente forcën që se cilit t'i jepte mjaftueshëm respekt, sa që se cilit që bisedante me te e fitante për shtypjen se unë jam ai cilin i dërguari sallallahu alaihi wasallam mas tepër me e danë. Më i vlerësuari, më kështu me radhë, para më duhet me pas një zemër shumë të madhe për të ofru njerëzve kaq mjaftueshëm dashuri edhe respekt për të ndihë se cili prej tyre ka madhë. E mos flasëm pastaj për aspekte tjera të një sjellje brillante që e kishte pejgamberi alaihi salatu wasallam. Në të dyja këto aspekte ne si besimtar kemi ngecje dorën zemër ose mund të themi kemi çka për të shtuar në sjelljen tonë, në konceptin tonë i badetxhi apo i sjellshëm. Po gjithashtu edhe unë mendoj se ekziston një gjë që është esenciale e që tek ne përvillet nga njëherë edhe pa e vrejtur. I badeti çfarë është? I badeti është nënshtrim. Nënshtrimi duhet të prodhoj tek ne për ulje edhe modesti. Ne tash themi, sa më i përullur ndaj Allahut fuqiplot, aq më i badetxhi do të jesh. Sa më shumë ta shprehësh varfrinë tënde dhe varësinë tënde për Zotin e plot fuqishëm, do të jesh më i mirë, më i dashur tek Allahu fuqiplot. E tash kjo do të duhej mes tjerash, jo të provonte për ulje para njerëzve, s'kemi pse u përulje me njerëzve, por a nuk do të duhet të provonte modesti dhe thjeshtësi? Ose së paku arrogancë, nuk do të provoj. Dhe shpesh, ose do të shapojmë ndërpres, shpesh shohim një ngutje për të zënë safin e parë, nëse po themi për detaje e cila të shqetëson, jo vetëm që këtë nuk ka mirësi, jo vetëm që këtë nuk ka, po themi, elegancë në marrjen e atij sevapi, po ka dhe një arrogancë e cila shtyn njerëz edhe nuk do të di, vetëm që nuk i përshëndet. Tani çfarë është ky ibadet? Se duket që personi nuk ka ndonjë fitim material të shkojnë saf të parë, as nuk ka ndonjë. Por çfarë ka këtu? Ka keq kuptim të ibadetit, ka probleme me nefsin, ka çështje të protagonizmit, për çfarë prodhon këtë? Sigurisht ka problem të kuptuarit të mangët të ibadetit, për arsye se Allahu i Madhruar thot udkhulu fi silmi kafe, kur të futen në Islam futunin tansi. Tash ne duhet ta synojmë safin e parë, gjithsesi mirë, po kujt i takon safi i parë? Safi i parë i takon atij që ka ardhur më herët. I dërguari sallallahu alaihi wasallam fare bukur ka tregu për shembull për punën e xhumas, kur shkon në orën e parë sikur të ketë bë kurban një deve, pastaj një dele, pastaj një kështu, një kështu. Edhe tash paramendoj njeriu i cili e kupton drejt këtë, ai çohet edhe shkon herët në xhami. Ulet në safin e parë, lexon Kur'an, bën dhikr, bën istighfar, rrin e pret namazin, edhe derisa e pret namazin është sikur të jesh namaz. Edhe paramendoja atë i cili ka ardhur i fundit, ndërsa synon të arrijë sevapin e safit të parë. Ati duhet t'i themi, mos u lodh kot, se me insistimin tënë për të kalu mbi qafat e njerëzve, mbi kokat e njerëzve, për të arritë në safin e parë,
Ti vetëm je duke fituar gjunahe dhe përgjegjësi, nuk ka se je duke fituar sevap. Pra do kish më shumë sevap nëse do rinte në atë vend ku nuk shqetëson të jeri. Pse? Për arsye se ibadeti duhet të prodhojë, sigurisht e tham, thjeshtësi dhe modesti të njeriu. Arroganca, a mund të prodhoj ibadeti arrogancë? Unë mendoj se është një prej gjanave më të rrezikshme edhe më serioze që e kanosin ibadetxhijon. Pse? Për arsye se shejtani, sikur se ka në disa citate, ka humbë shpresën që me i ndalë njerëzit prej namazit, me i largu prej ibadetit. I dërguari sallallahu alaihi wasallam thotë: Inna shejtane kad e i se enja budehull mosallune fi gjezirët i larat. Thëtë shejtane ka hezdori, ka humë shpresat se falësit e namazit do t'i bojnë ati i badet. Mirë po, në ato që ka e ka humë shpresën, në këtë jetërën gjenë hapsirë përshka këtë shkujdesjes tonë, thëtë hulakin fit të hrishi bejnë e homë. Mirë po, qëta që falin namaz përpichet që t'i përçaj në format të ndryshme. E ta si ndodhë kjo përçarje? Unë mendoj se ibadeti që ka kriju të dikosh kompleksin e superioritetit. Ne shpesh flasim për kompleksin e inferioritetit. Themi, pse një besimtar të ndihet inferior me më pak vlerë se tjerët e kështu me radhë, që si dukuri për një vend, mendoj se është trajtuar bukur shumë, mbas edhe ka nevojë të trajtohet në vazhdimsi. Mirë po rallë flasim, edhe pikrisht këtu qëndron ajo e thëna e pa thënë për kompleksin e superioritetit. A kemi ne gjendje tonën në cilën i shohim të tjerët me përbuzje, jo me dashamirësi, duke u nisë nga fakti se ne jemi ibadetxhi, ai tjetri nuk ashtë. E nuk do të duhet ta shihni me përbuzje, se kemi me çka e shohim, se dikush mund të thotë, po me gjithatë kemi dallim të madh, unë jam ibadetxhi, ai nuk ashtë, unë i nënshtrohem Zotit, ai nuk i nënshtrohet, e vërtet. Po pse ta shohim me përbuzje? Duhet ta shohim me dhëmshuri, duhet ta shohim me dashamirësi, edhe duhet në dhimë se të të përpichemi, të jasë gjasim dorën që edhe të mbri aty ku kemi mbri. Sepse jisë si gara nuk kam baruar ende, pra dikush ta kalon në gjirën e fundit, në finishën e fundit. Edhe kjo shumë e sakt. Nuk mund të pretendojmë se jemi shumë e sakt. Po për ti kësaj kjo garë në cilën ne jemi nuk është garë me eliminime. Nëse po e zonë, filoni ka qenë mbra pa teje, ti i ke ndihmu edhe i ka avancu, nuk është se ka me e zonë vendin tanë në gjennet. Ashtë edhe vendi yt, ashtë edhe vendi i ti edhe i filanit edhe i fistekut. Problemi ku qëndran? Problemi qëndran se nga njëherë njeriu përshka të kësaj shkujdesje arrin në një situatë sikur i shikon të tjerët për një pozitët lartë, që gjithsesi ti shikosh njerëzit prej s'larti, ata do të duken të vegjel. Kështu është lartësia, ishe njerëzit të vegjel. Por e merë guximin pastaj njeriu edhe t'i gjykoj ata. E merë guximin të flasë për ta si kur kjo me pas qenë i siguruar edhe i garantuar, e them nga njëherë, them si kur me pas qenë ne përtej urës e siratit. E kemi kalu urën e siratit edhe përtej asaj ma veç në gjennet, s'ke ku me shku, edhe tash ne komunikojmë me njerëz edhe flasim për ta dhe japim vlerësime për ta si kur me pas qenë ne, dhe më thonë në gjennet, mi u folë atyre prej gjennetit. Është absolutisht e pasakt. E kemi një Menoj, do të duhet të inspiroheshim për këtë temë posaçërisht në një rrëfim profetik që i dërguari sallallahu alajhi wasallam rrëfen një ngjarje interesante dhe shumë domethënë se unë shumë shpesh e përdori në ligjërimet e mia këtë shembull. Thotë kanë qenë dy njerëz prej Beni Israilve, ku njëri ka qenë shumë i përkushtuar në ibadet, ndërsa tjetri gjithsesi ka pas shumë ngecje, ka qenë i po thuaj, ndoshta shpreja më e prafërt për te do t'ishte shfrenimi. Ka bo gjunahe, ka bo kështu, ka bo kështu. Mirë, po ata kanë qenë të afërt ndërmjet vete, dhe kjo i badetxhiu gjithnjë ka këshilu këtë gabimtaren, ti quaj kështu. Dhe ka bo punë të mirë, gjithsesi. Kjo është detyra jonë. Por një moment caktum, si kur këti ma i ka ardhë majet hundës, edhe i ka thonë, kjo gjithë një të i thonë, mos bën kështu se Zoti nuk është i kënaqur me këtë vepër, mos bën kështu se nuk është mirë, mos bën kështu se është keq. Edhe dikur i thotë, kjo thotë, mirë o vëlla, thotë një pyetje e kam për ty. Mos vallë të ka dërguar ty Zoti për kujdestar timen. Mos jeti përgjegjës para Zotit për mua se çfarë do të bëjë. Shif punën tënde. Edhe gjithsesi një reagim i këtill, po mënoj, nuk është se është i kënaqur kur e dëgjon njeriu
që e këshilon tjetërën. A për cëmërit ishin të tjera, po kjo përgjënd është e provokoj pak me egon të sedrën është. Edhe në këtë rast unë mendoj se edhe nuk është një reagimi këtil, nuk do tjeti papritëshëm për neve. Duhet në thonë kështu, duhet në pra bënd të presim dhe të në ofendojnë, edhe të në kërcënojnë. Vetëm shih përvojat e pejgamberve, i kanë kërcënu, Ibrahimin a.s. i ati e kërcënoj. Le illem të në të hile ërgjumene, këtha o Ibrahim, nëse nuk heqë dorë për kësaj që ka i duke më thonë mu, unë do të fusë një gropë dhe do të kurzoj dherë në vdekje. Kërcënim shumë i vrashtë, shumë i randë, prej kujtë, prej babës, për djalin, për të bire. E kjo, më zvalë ty zotit ka dërgu për gjegjës, këtu nuk ka asë ofendim, këtu kjo njeri më tepër e rëndon vetën, ty qëfar të bane, kurgjë asë ofendim, s'ka asë kurgjë. Me gjitha te, prej ati motivi shumë dashamirës për gabimtarin që e këshilante, kjo e morish e qitin personale, edhe i dha vetës një guxim të tepruar që në të vërtet ishte shprehje arogancës. I tha vallahi, i tha ty zoti, i tha nuk ka me t'i falë gjinahet. Ty nuk do t'falë zoti. Mori atribute që si takonin, jo, ka kompetenca hyjnore. Momentin, unë kur them superioriteti, që ka është rëziku i superioritetit dhe asaj arogance, rëziku është se e qonë njeriun të gjykoj, ndërsa konsideroj se gjeja më e rëzikshme që ban një njeri, një besimtar, sot është të gjykoj të tjerat. Edhe duhet mbajt mend këte, a ka gjykatës që e duan njerëzit, njerëzit dalin në gjyqë, dalin para gjukacve, marin dënime meritore. Vetë e di se kam bo një vepër për cilën mund dënohem si mas ligjit kaq edhe kaq. Me gjithate, edhe e di se e gjukaci ndanë drejtësi, me gjithate në momentin që a e shqipton dënimin, gjukacit jenë të pa të shiruar. Njerëzore është kjo. Natyre njëtër. Le ma që nuk je gjukaci autorizuar. Në rastin konkret, të flasë, të thuash dikujt, dirisa po komunikon, ti me te, edhe ti e gjallë, edhe e është gjallë, e ti thuash ty zotis do t'i falë gjunahet edhe gabimet, është te i kalim shumë i vrasht, flagrant i asaj që ty t'a konë si robi zotit, edhe është guximi të pruar për të thonë atë që njeriu nuk ka kompetencë me thonë edhe nuk ka dije me thonë. E cilat ishin pasurat e kësaj shpreje? I dërguari sallallahu alaihi wasallam thotë pastaj, Allahu i ka vdekë të dytë, i ka rinë gjallë, edhe ka marrë me i gjyku, edhe i thot tash këti të miret, këti këshiluesit. Kur i the vlajt tanë se ty zotis s'ka me t'i falë gjunahet, a kishe qasje në dijen time, se e dije se unë kam vendosë mos m'ja falë, apo, mendoje se mundësh me mdetyru që unë mos m'ja falë gjunahet, o thënë të dyja cilën pytjim e dhëmë përgjigje, të fështira. I thot këti po ja falë gjunahet, ndërsa ty po t'i shkatroj veprat. Një epilog i këtil për se cilin prej neve, për se cilin i badet gji, do tjetë shumë friksuhës, do të kryoj një mekanizm të kujdesit që ne sahër flasim me ata që nga njeri konsiderojmë gjunahqar, ose nuk janë i badet gji si kur ne, do t'jemi shumë të vëmend shumë edhe të mos marim rolin e gjukatësit për ta, për arsye se një gjo e tjilë. Ja ku mund të naqaj. Gjukimi që ka shumë i rëzikshëm, nuk që nga thesh një munges në elegancë ose një munges në... Jo, nuk kemi të bojmë këtu me finesa, kemi të bojmë me diçka esenciale. Për këtë arsye, unë e themi ne kosovarëse, i japë zërë kësaj pune shumë, rinë rrugë të zotit, bëhu sa ma i mirë që mundesh. I dërguari sallallahu aleyhi ve sellem ka thonë, istëkimu, velen të hësu. Mundoni me qëndru në rrugë drejtë, po të adini se kur nuk do t'ja arrini për sosmëris. Ulekin, se të didu, u e karibu. Mirë po, merë një shënjestër aty ku duhet, edhe nëse nuk qëlloni aty afer dikon. Merë shënjestër në vjetëshe. Ambicjet jenë të qarta, objektivit jenë të qartë. Jenë të qarta, objektivit jenë të qartë, po edhe duhet ditur halin vetës, se nuk do të arrish gjithmon atë më të mirën. Por kure synon perfekten, kure synon të përsosurën, sigurisht do të arrisht diska. Kjo është shumë e rëndësishme. E përsosura dhe perfektja tash në këtë dualizëm i badet edhe sielje, perfektja është që t'i kesh të dyjat, realisht edhe sielje, pas taj është i badet se nuk, po menoj, nuk është i badet i kufizum vetëm në relacionin tonë me Allahun fuqiplot. Gjithë brenga ime është që njerëzit, sidomos ata të udhëzuarit, ata të përkushtuarit në fe, të mos lejojnë që
të mos lejojnë që ibadeti, në vend se t'i bëjmë më të mirë, t'i bëjmë më të këqij. Në vend se t'i bëjmë më modest edhe të thjesht edhe të kapshëm për njerëzit për rreth, t'i bëjmë më arrogant. Ndërsa ne të gjithë e dim, edhe të gjithë e përjetojmë pothuajse në bazë ditore, që njerëzit, këta jashtë kornizës e ibadetit, jashtë përkushtimit në fe, e din se njeri u fetar mes tjera është do tjetë edhe i sjellshëm. Ata kanë thonë ty, ama kanë thonë edhe mua, a ja thonë çdo njonit prej neve, si ka mundësi, ti e një njeri i cili falesh, shkon gjami edhe bën kësi gjeste, kësi sili. A bën kështu a i gjamis, a flet kështu a i gjamis. Shpesh ka një islamofobi, hoqë, e cila shpesh adhurusin e madh, atë personi cili lexon shumë Kur'an, atë personi cili shumë gjami, atë personi cili kujdeset e për detajet, në shtetë veshjes, e kam portretizuar si njëri asocial, njëri jo të shoqërushë, njëri cili nuk njef grup shoqëror përveç lojtë vetë, dhe madje të tjerë të shefë si të umbur dhe të armisuar. Dhe kuptojmë që kjo shpesh është pjesë e propagandës, po nuk është dhe aq e pa gjëndshme në mesin tonë. Nuk është dhe aq e pa shkas. Nuk është... A mos nështë duhet të frikësojmë se përveç një sjellje shumë të keqe, shumë të dëmshme që rezikon mëshirën e Zotit, mos duhet të kemi kujdes se ndoshta po ja ndihmojmë pak edhe kësaj kategorie ose edhe kësaj, nëse themi, kësaj frime, po kthehemi pastaj në armiqtë të Islamit, si mund të themi. Urrëtitjen e tjerëve ndaj fesë ose fetarëve, ose edhe rezervën, mund të mos jetë edhe urrëtitje, mund të jetë rezervë, mund të jetë çndrim asnjënas, po i cili në një farë mënyre e krijon një farë distance, në emër të kujdesit, të rinë njerëzit pak më larë. Më mirë sakë se sa... Po, a mirë po, a e ushqejmë edhe ne nga pak me qëndrime tona, unë jam i bindun se po, në një mas bukur të madhe. Pse po e them këte? Nëse ne urim anash njerëzë, urim karshi, edhe nuk komunikojmë me ta, pa dyshim që njëri o si njëri, si qenje, ka prirje që të paragjykoj të panjohore, të paragjykoj në kuptimin negativ. Zdë njëni prej neve, kër njësët një vend panjohore, ndoshta është duke shku për qef, për pushim, për rekreacion, për qëfar do qoftë, e ki një dozë të rezerë, ose thu, ndoshta do të kaloj keq. A është kështu apo jo? E panjohore, gjithmonë është pakës e frikshme. Krijon ankth, krijon. Po, pra. Edhe njëri ju i panjohore mund të krijoj 100 të shkaktoj 100 pikë pyetje. Në anën tjetër, jetojmë një kohë ku propaganda dashakeqe e bojnë rolin e vetë, po sa qërështë në raport me muslimanët edhe islamin tani ma, kjo gja është, si me thonë, ndoshta në kulminacionin e saj. Nuk e dija e ka arritë kulminacionin, me gjitha te, është në një vrull shumë intenzitet të lartë. E tash ne me pasivitetin tonë mund të ushqim atë. Ne me qëndrimin largë njerëzve, me distancën për njerëzve, mund të ushqim atë. Por, a e kemi mirë? A është kjo qëndrimi i qëlluar edhe veprimi i qëlluar? Sigurisht jo. Pse po e them? Për arsye se e marim shembul prap të dërguarin Allahut Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, cilën e kemi model për gjithçka edhe për këtë punë. A i bekuar jeton të në kushte shumë më të vështira se sa jetojmë ne sot, pavarësisht shumë dukurive negative që na pengojnë edhe na shqetësojnë. Jeton të shumë edhe i persekutuar, edhe i dhunuar, edhe i penguar, edhe i kërcnuar. Me gjitha te, as një dit të jetës së ti nuk e ka kaluar në ilegalitet edhe nuk e ka kaluar i izoluar prej njerëzve, prej shoqërisë. Adhe shpesh ata e pengonin që e të komunikonte me shoqërinë dhe e këmgullte që të përshinë. E pengonin të falej, i hedhin beturina në shpinë. E pengonin të falej, e ledhin me shalë, dëshironin të vresnin. E pengonin të komunikonte me njerëz nga që a insistonte, me njerëz të huaj, të njoftun, të panjoftun, me armiq, me asi që e kundërshtonin, kishtë të dëshirë që të komunikonte dhe të tregonte se cila është e vërteta. Kjo është shumë e rëndësishme, për arsye se nga njerëzit për një mende kanë shumë padrejtësisht mund të ketë ushqyer një bindje me gjithate duke u marë shumë me një, të them, qëndrim të caktuar ose duke elaboru shumë për një tezë caktuar, ajo të ajë kriot në një të vërtet të pa kontestueshme, edhe e s'ka mundësi të ndryshoj nëse ne nuk komunikojmë me atë lojtë të njerëzve, me atë lojtë të kundërshtarve. Për ne kemi motiv plus
në valë të islamofobisë dhe po themi në kontekst të gjithë kësaj betaje shpesh imazhet që krijohet dhe kemi një motiv plus për të sjell mirë me njerëzit dhe për të komunikuar me ta. Për ta bërë këtë me sinqeritet dhe me cilësi jo thjesht me pa pikë dyshime. Me thjesht me formë pa përmbajtje. Pa pikë dyshime. Pastaj duhet ta them edhe një gjatë tjetër. Kur vinte ndonjë jabanxhi, ndonjë i huaj në Mekë, po flas për në Mekë. Kur kishte pak musliman e shumë i dhujtar. Kishin dëgjuar, ishte hip nami të dërguarit sallallahu alajhi wasallam, edhe interesoi për ta gjetë cili është ai biri i Abdul Muttalibit që po pretendon se është i dërguari i Zotit. A e dallonte ndonjëni me pamje të veçantë ose me veshje të veçantë? Jo. Kishte nevojë cili do që nuk e njehte t'i thonin ja ai atje i cili rrin atë çoshe. Pra shpesh ata pyesin kush është Muhamedi për jush. Po, kulmi i modestisë. Pse po në Medinë po, ama aty pse në një rreth ose në një shoqëri mushrikësh të mos distancohet me dukjen e tij, me sjelljen e tij. Ishte aty ku nuk vinte ndesh me parime, ishte i njëjtë me të gjithë. Vishej sikur ata, dukej sikur ata, hecte, hante, pinte. Edhe nuk dallohej, pra e kishte një lloj integrimi, një lloj integrimi pothuajse maksimal duke i ruajtur kornizën e identitetit. Pa diferencën e bënte me virtyte dhe me vlera që mjafton dikush të rritë pak kohë dhe kuptonte kur ishte dërguari se do dallonte me sjelljen e tij. E tash çka ndodhte te ne? Çka ndodhte te ne? Dëgjoj nganjëherë bisedat sidomos kur bëhen pa ndonjë protokol, ato kanë edhe, si më thon, kanë më tepër përzemërsi edhe si të ktilla mund të jenë edhe tema më të ndihshme. Për shembull, unë e diskutoj edhe kam dëshirë të ngacmoj miqtë e mi, për shembull të them, a do të dëshironit që ne të gjithë të jetonim në një lagje ose në një kuart të qytetit ose në një fshat? Dikush thot, uf, sa e mirë do të ishte. E unë ju them, ndërsa unë nuk do të dëshiroja. Pse? Pse kemi nevoj të distancohemi kur jetesën, atë mbijetesën biologjike, fizike, në shumë gjona edhe sociale, e kemi shumë të përbashkët me njerës, në dalojnë gjonat caktume, ato dalime, ne i menagjojmë. Dhe më thonë, identiteti fetar, të dallon prej atyre që janë që u takojnë besimeve tjera, të dallon prej atyre që janë fetar, mirë po në pjesën tjetër të jetës, i ngjashëm sikur të gjithë njerëzit, në radhë të parë je njeri, edhe unë mendoj se është shumë e rëndësishme, edhe pse kjo do elaborim pastaj, do më thonë, shumë më të gjatë, por do më thonë, se cilin të trajtojsh në radhë të parë si njeri, se është piktakimi ytë me te. Edhe me muslimanin, edhe me jo muslimanin, edhe me të krishterin, edhe me qifutin, edhe me ateistin, edhe me idhujtarin, edhe me budistin. Më krejt, do më thonë, piktakimi jëtë është ti e njeri dhe është njeri. Filloj e komunikimin prej saj, prej pikave të takimet, jo prej pikave të dalimet. Kalim, thë sigurisht, tash kanë me undar rrugët, mirë po, kështu bëhet biseda ma e kanëshme. Nëse ne shkojmë duke jetuar në gëzhoj, jo nuk na bën nder as neve, nuk i bën nder as islamit, nuk na bën as promotor të vlerave të cilat ne e themi me krenari, jo me mburje, po e themi me krenari, fetarët në përgjithësi, fetarët edhe konservatorët në përgjithësi, në këtë botë të qastit kanë vlera, ata tjertë, dhe po thësë kanë vlera, s'kanë virtyte, s'kanë shenjtëri, është shumë e rëndësishme që njeriu në jetën e tij të ketë shenjtëri. Nganjëherë më mirë është ta ketë një shenjtëri të gabuar, se sot mos ketë shenjtëri fare për arsye se është frenim total edhe është krijon një anarki të rrezikshme. Pastaj në kuadër të gjithë kësaj, si komunitet, ne si musliman, për një vend kemi shumë vlera dhe virtyte. Mirë, por nëse ne izolohemi edhe komunikojmë vetëm me llojin ton, kur do të promovohen ato vlera, ndërsa ne të gjithë e dim se misioni i atyre pejgamberëve, të cilët pikrisht ata ne pretendojmë se i ndjekim edhe pasojmë rrugën e tyre, ka qenë promovimi aty në vlerave. Unë e marr shpesh shembullin e secilit pejgamber, kur është dërguar ndonjëri prej tyre, a ka pas besimtar? S'ka pas, kjo ka qenë besimtari i vetëm, po s'ka qenë pengesë me thonë, unë me qafirat nuk flas, unë me qafirat nuk përzihem. Jo, është përzi, ka pas relacione, obligime të drejta, kërkesa, oferta, deri sa e ka përhap atë që është dashtë me e përhap. Mirë po kjo bëhet me përkushtim, bëhet me vetmohim,
bëhet me përzemërsi, bëhet edhe me modesti, ndërsa me arogancë, edhe duke konsideru vetën superior, se unë pse i bëjë Allahut i badet, unë tash kam drejt edhe në punët tjera ti. Bon, Allahut i badet, synojë gjenetin, po në dunjaja është e përbashkët e të gjithëve. Se pak unë do t'i kthejmi shumë të profetëre, se amë dhe shokëve të ti, se ndryshe do ishim subjektiv, do t'jevim qasjen tonë. Parë disa kosh, më ndodhe me grubesimtarës, t'ishim në umre. Dhe nga bisedat aty me hoxhallarët, kuptuam që 90% të sahabëve nuk ishin ndruar jetë me këdhe në Medina. Ndërkoj që ne dim se një namaz në qabë është 100.000 namazër, për nuk është thjesht 10 fishja, po 100 fishja, po 100.000 janë shumë hoxhë. Çdo njeri, çdo një besimtar më shumë se sa të rinë qabë, të adhuroj Zotin dhe vdekja të gjej aty. Ndërkoj sahabët, shumica për tyre, dikush ta mbi 90%, nuk kanë ndruar jetë aty, nuk kanë varet aty. Aty është vendi më i mirë, më i sigurt. Më lejo ta them një gjë. Pyet na neve tash, ku do të dëshironin të jetonin apo të vdesnin? Gjithë do themin Mekë ose në Medinë. E po, cilti jemi kjo diferencë, cilti jemi më të mençur dhe më të dishëm, ne apo sahabët? Realisht do donim të shkonim aty dhe këtë e konsiderojmë, po themi kuptim të mirë fetar. Me sahabët na ndodhte kundërta. Duke sigur kemi mos përputhje në kuptimin e Kuranit dhe unë fuqishëm konkludoj se sigurisht kemi shpërputhje edhe kemi keq kuptim. Madje këta kanë shkuar në vende ku kishte jo besimtar, kishte harame, kishte alkohol, kishte, ndërkohë që kishin ndërtuar një Medinë të ndritshme, si do të thotë perfekte, që s'kishte arsye për të larguar. Unë them kështu, të falësh një namaz në xhaminë e Çabës, është sikur 100.000 namaze që më përkthy kështu i bie, sikur të falemi 60 vite në Tiranë ose në Prishtinë. Por një mend janë shumë si lakmi, si sevap, mirë po. Sevapi nuk është vetëm te ai përkushtimin, kuptimin e ngushtë. Sahabet pse synuan botën edhe nuk qëndruan të vdesin në Medinë, për arsye se e kishin kuptuar se kanë mision, e kanë një mesazh cilin duhet më e përçu. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Këtë gjë ne nuk po e kuptojmë. Pra s'po kuptojmë drejt misionin që kemi. Absolutisht. Vije sot një i ri dhe më ankohet mua thot në familjen time vetëm unë jam fetar. Ose vetëm unë fal namaz. I thëm kjo është gjë e mrekullueshme. Ai thot si është gjë e mrekullueshme? Po them në familjen time falën të gjithë, kujt do të jamsoj unë namazin? Ndërsa në familjen tonë ti të gjithë potencialisht i ke mundësi për të fituar ti shumë shpërblim të madh. Shpërblim më të madh se sa të rish edhe të falesh në çabe. A nuk ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndonjëri prej jush të çohet edhe të hecë me vllajën e vet për t'ia plotësuar një nevojë, për t'ia kryer një punë. Është më e dashur për mua se sa të qëndroj në itikaf në xhamin tim një muaj rresht. Këtë nuk është se nuk e kemi dëgjuar, edhe nuk është se nuk e kuptojmë. Mirë, po pse? Po ma letë po na duke të shkojmë të falemi në qabe, edhe të logaritim fund namazet, qka kemi fitu me namazin e drekës, e kum fitu 60 vite i badet, me tikindis edhe 60 vite tjera dhe kështu me radhë pas. Pra kjo qasja sasiore duke të sigurisht problematike, pra po na eklipson atë kuptimin esencial dhe të mesajit. Shpesh në nivellet saktuara edhe në xhamia e cila duhet ishte vendi më i qetë, më i begat, më i këndshëm, ndodh që shprehim arrogancë me një tjetrin. Edhe pse rreshtohemi në mënyrë perfekte, ka një simetri të jashtëzakonshme në rreshtat me tekbirin e parë, ndodh që kemi bllokuar rrugën me këpucët ose me makinat. Me makinat, me këpucët, me shumë gjëra të tjera, me ngutjen se po na ikën tekbiri apo safi i parë. Ka një keq kuptim në të gjithë këtë. Ka një humbje të ekuilibrit këtu, për arsye se formaliteti ka kryer agresion në neve në dëm të esenciales. Ndërsa e dim, nuk mund të themi se nuk e dim, se i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thonë ai i cili don dëshiron me sinqeritet ta bëjë një punë të mirë, edhe nëse nuk e bën do të shpërblehet për te. Por a ka garanci që nëse e bën një punë të mirë formalisht, ndërsa mungon esenca, a ka garanci se do të pranohet ajo vepër dhe do të shpërblehet për te? Unë i them shpesh xhamatit tim, ju po vini në xhuma me makinat tuaja, edhe është e vërtet, kemi krizë për parkingje gjithandej, edhe afër xhamive, mirë po tash ti nëse ja pengon dikujt rrugën, ti në të vërtet i ke shkaktuar dëm ati, dhe kësisoj namazi yt, do të shkojnë në llogarinë e ti, se gjithsesi do ta kompenzosh atë cilin e ka dëmtu. Ku është llogaria këto?
pse të falesh për tjetrin, pse të agjërosh për tjetrin, pse të bësh vepra të mira e në fund detyrosh, në fund ditës ta shpaguash tjetrin me gjithë kapitalin tënd. Pse të mos jemi më të kujdesshëm pranë në të gjitha ato. U përmend parës edhe safi i parë. Pse nxiton safin e parë, mas andaj si t'jep imami selam, nxitosh prapë të ikësh prej safit të parë, sikur të kishe qenë, themi ne, sikur të kishe qenë në prush. A ka një hadith, hoqë, i cili thotë se nuk ka hajër për ati besimtari, cili nuk është i shoqërushëm, pra nuk është miqësor. Pa, pa. Pasi, hadithi shpesh... thotë kështo, el mu'minu, ja elef o ju elef, besimtari shoqëron edhe është i shoqërushëm. Pra kjo sensi, dikon, po, sensi... nuk ka hajër në ate që nuk shoqëron edhe nuk është i shoqërushëm. I shoqërimi, sepse shpesh, së do mos në gjamit e më dhaja, në ndodhë që të falim me vite, por nuk ja dim asë emrin, aty që... Jo, vetëm kjo, në ndodhë të falemi, e ja dim emrin, edhe kemi të kaluar së bashku ndërsa sot shifemi me mrola, themi ne. Leqë nuk përshëndetën, po ndoshta konsideranë se është duke bo punë të mirë, pëse nuk je pëselon filanit ose fistekut. Kjo është shumë e randë. Edhe këtu, pikrisht kjo është ajo provokimi që thashë në fillim, i badet gji apo i sjellshëm. Çka duhet ty ai i badet, çka duhet ai përkushtim në sunet, në aspektin më formal të sunetit që është shumë i rëndësishëm. Ska asë gjotë parëndësishme në islam. Mirë po formaliteti është i rëndësishëm edhe bëhet kapital, edhe bagaj i mirë e me peshë në kuptimin pozitiv, atëherë kur esencialja ajo e brendshmi është e mirë, ajo e dashamirësia. Nëse kjo mungon, kreta të tjera, ku është dalimin mes hipokritit edhe muslimanit formalisht? A rezikon që një badet formal, pa përmbajtje, ndoshta edhe të humbas, nëse... po themi nuk plotësohet rrugës me këtë përmbajtje dhe me këto efektet e duhura në sjellje. Pra e rrezikon mungesa e sjelljes edhe i badetin apo duket se këto të dyja funksionojnë, po themi kështu. Jo, e rrezikon gjithsesi. Po para se ta rrezikoj mungesa e sjelljes, më lejo të them kështu. Një mungesë e formës me prezencë të esencës, a arrihet sevapi? Arrihet. Njeriu i cili gjithë jetën është falë në kam, tash për shkak të moshës ose të pleqërisë ose të smundjes falet ulën. Sevapin a e ka sikur të falë, sikur kur falë në kam? Po. Për çfarë arsye? Për shkak se forma në këtë aspekt edhe nuk ka të rëndësishme vendimtare. Mirë, po nëse ndonjëri prej neve në brendinë e tij, në jetën e tij ka ndonjë defekt, çfarë mund të jetë mos çdrimin kam në namaz? Si bëhet puna e namazit të tij? Është shumë problematike. Për shembull, nëse falet në shtëpi, e fal namazin më shpejt, nëse falet në xhami e fal më ngadal. Për aq sa e ka zbukuruar namazin si rrjedhoi e reklamës, për aq do të jetë i mangët ibadeti i tij, por derisa nuk ka qenë motivi kryesor sytë njerëzve i faljes, por forma. Ndërsa në aspektin tjetër, mungesa e mirësjelljes ose keqbërja, e dim hadithin e të bankrotuarit, kër i ka pyet i dërguari, sallallaj, a dini kush është muflis? I ka thonë, muflis është ai cili ka pas, tash nuk ka, thot jo, muflis është ai cili do të dalë para Zotit me shumë namaz, me shumë agjerim, me shumë veprat mira, mirë po filanin e ka re, filanin e ka dëmtu, filanin e ka ofendu, filanit i ka shpif, edhe se cilin ka me e kompenzu, ka me e shpagu me veprat e veta, ose ka me e kompenzu duke ja marë të ligat që themi ne. Kjo është ajo e rrezikshmja. Për këtë arsye është kaq i rëndësishëm ky balansi edhe ekuilibrin mes ibadetit edhe mirësjelljes. Po shumë falënderoj shumë për këtë shpjegim dhe për këtë reflektim. Ne do duhet bëjmë një shkurtje shumë të shkurtër dhe rikthehemi sërish në studio. Përmiq, shihemi pas pak në pjesën e dytë. Me që jemi rikthyer sërish në studio, jemi në pjesën e dytë duke folur me Hoxhën e nderuar Ekrem Avdiu pikërisht me një temë e cila gjithmonë ka nevojë të qartësohet, është pikërisht raporti midis ibadetit dhe sjelljes. Dhe jemi në këtë moment ku mirpresim gjithashtu telefonatat dhe pyetjet tuaja. Kemi gatishmërinë e Hoxhës për t'ju përgjigjur. Nuk e di nëse kemi telefonat. Selam aleikum. Aleikum selam. Ju përgëzoj për emisionin. Edhe e përgëzoj edhe Hoxhën e nderuar që na u rikthye me emisionet e tij shumë të dëshiruara, se na mungoi një kohë. Edhe shumë teme të qelluar, edhe thukt që elaboron Hoxha me delikatesë edhe me elokuencën e tij.
e përgëzoj në çdo aspekt. Pyetja ime do të jetë për shembull namazin e drekës, sapo thret ezani unë e fali. Mi po një motër më tha që nuk bën, se është dielli në zenitën e zenit atëre, duhet të presim pak. A është sa është e vërtet kjo? Unë tashëm dëgjova me këtë e pres një përgjire prej Hoxhës. Nderuar, selam aleikum. Selam, po shqecimi juaj është i qartë, është i drejtë, Hoxhë, sa po bëhet e zani, falë namazin e drejtës? E zani për çfarë arsye thirrët, vetëm për të tregu se ka hyrë koha e namazit. Kështu që në momentin që thret e zani i drejtës, ju e falë namazin edhe jeni në regull, për arsye se aje koha e zenitit është para se të thirrët ezani, respektivisht para se të hyjë koha e drekës sipas takvimit. Për arsye se tani te ne në Kosovë, nuk e di në Shqipëri, më duket se sipas takvimit, si të hyjnë koha thirrët ezani, ne e shtyjmë deri në orën 1 ose në 12. Për arsye se pak lunë mesdita. Pra, ezani në Kosovë është akoma më i sigurt në raport gjithsesi, bravo, me këtë shqetësim. Është shumë sakt. Por, kështu që asnjë dilem nuk ka se në momentin që thirrët ezani. Madje po e shtoj, edhe në momentin që sipas takvimit ka hyrë koha e drekës, falu me një herë dhe nuk ka kurfar problem. Mund të ndodhë që me një herë sa thirret ezani, falesh, ndërkohë që në xhami akoma nuk është fal farzi, po, sepse është pjesa. Absolutisht nuk çon peshë kjo. Është e qartë, ndërkohë nëse kemi telefonata tjera, po e kemi telefonat. Sa duket ka shkëputje. Ajo, selam aleikum. Aleikum selam, po urdhoni. E po da, ishte për hoqën e ndërum. Ose si këshill. Vetëm të lutem. Unë po vjen ti i kom. Gjash, dha të katër jetë. Gjash të katër. Edhe, i foli 5 vakë namaz. Mashallah. Mirë po në gjami, po në orrejnë, edhe dyqysht. Jo, po bëhë durëm për qesit minë, zonë për shërë edhe këtu shpejt një bëhë. Edhe disë të harë i këmë kritikuj, këmë thonë la shpia lojë tja. Tu duhet të pasë regu, ku të njëllëm një masë, duhet në kojë të cësi. Po, të bëhë, edhe shka po të qesë me ditë i hodës në rumë, që të më tim rëshkak të hodës në rumë, që të më tim rëshkak të hodës në rumë, që të më tim rëshkak që është më farë në mazi, një e di se nuk jam përmi. Ali që edhe papapapapapë, gjythja, sa të përja bëjë unë, që përja bëjë në ta, dhe nuk përmi rëzverë, gjithë të herë këmë lërë më rastin, hajtë përme se më menin, hajtë ati edhe dhe kështë rinjë gjëmatit që e për të tëla mirë, rinjë gjëmatit të për tëgër, nuk jetën për kraje, më nërë më paracit dikus ma tjetë, e qështë jo mirë gjithë herë të mga i më rrasin, po të abojnë edhe të një maleku një mazinatë. E shumë i qashë shqecimi juaj? Aleikum selam. Një shqecim horë që besoj dhe keni hasur shpesh. Po, gjithësësi. Shif, gjamia, si kur shdo vend ku njerëzit frekuentojnë numër matë madhë, ka raste kur ka dhe pak naqësi. Për arsye se dikush është më i përpekt, dikush është më i kujdesshëm, dikush është më i disiplinum, ka të tjerë që nuk janë të këtill. Pastaj, në xhami, marrja e fëmijëve, shoqërimi i fëmijëve në xhami është gjë e preferuar shumë. Mirë po, ka rregulla. Unë e vrej edhe vetë si imam xhamie që jam, ju jap vërejtje nga njëherë xhamatit, fëmijët merrin në xhami, se duhet të prezantojmë fëmijët në xhami. Duhet të dëgjohen zonat e fëmijëve në xhami, mirë po ai dëgjimi zonave të fëmijëve në xhami është deri në masën ku nuk pengojnë. Nga se esenca e xhamisë për çka është, cili është funksioni esencial? Të falet namazi. Xhamia nuk është vend loj i fëmijëve. Okej, le të luajnë, le të vinë, po pa bën ndonjë zhurmë të madhe edhe pa i pengu ata të cilët falen. Kështu që shoqërimi i fëmijëve në xhami duhet të jetë me kujdesin e shtuar të prindërve, dhe nëse ka ndonjë fëmijë që është i moshës shumë të vogël dhe qëndrimi i tij në xhami bëhet i bezdishëm për ata që falen, atëherë më mirë është ai fëmijë derisa të rritet edhe pak të mos shoqërohet në xhami. Në anën tjetër, të gjithë ne pastaj, edhe ata që janë të kujdesshëm, edhe ata që s'janë, edhe ata që janë disiplinuar, edhe ata që gabojnë, do të jemi shumë zemërgjer me njëri tjetrin. Ti ofrojmë këshilla njëri tjetrit pa tendencë, po njëkohësisht edhe ti pranojmë këshillat pa hatërmbetje. Zhurma do t'i kurojmë
me mirësjellje, me mirësjellje dhe me mirëkuptim, gjithsesi. Normal, rolin kryesor në këtë aspekt e ka imami. Unë e vrej lirë njerëzit pak më me vështirësi dhe pak më me rezervë pranojnë këshilla edhe kritika për njëri tjetrit. Ndërsa prej hoxhës i pranojnë të gjithë pa rezerva. Pse disi e kanë një lloj bindje, ndoshta edhe të pa formuluar mirë se hoxha është kreu i piramidës edhe hoxha është për të dëgjuar aty, ndërsa ne të tjerët nuk jemi për t'i dhënë mësime njëri tjetrit, edhe pse këshillën duhet pranu prej kujdo. Kështu që në rastin e shqetësimeve të kësaj natyre unë do ta këshilloja do ta procesja, se cilin nëse duket se do të keq kuptohesh për shkak të asaj që mund t'i thua dikujt, drejtoj u hoxhës me një kërkesë të mirë dhe thua xhefin, "Dhe t'lutem, zgjidhë këtë problem se prezenca e disa fëmijëve ose prezenca nga njerëz të rritunit bëjnë zhurmë në xhami." Edhe kjo është jo etike, gjithsesi. Pse mjafton të krijosi klim dhe pastaj të gjithë bëjnë zhurmë dhe i kthejnë bisedës. Për këtë arsye duhet kujtuar se xhamia megjithatë është vendi i ibadetit. Edhe aty duhet me shumë kujdes. Edhe nëse kemi nevojë të zhvillojmë një bisedë me ndonjërin, ta bëjmë me pashpëritje. Më kujtohet një rast Omer ibn Khattabi i ka dëgjuar dy persona duke biseduar në xhami, edhe i thot dikujt, "Shko dhe mi thirr ata dy persona këtu." Thot, "Prej nga jeni?" Thot, "Jemi prej filan vendit, kemi ardhur musafir." Thot, "Sikur të më thoshit se jeni nga Medina." Thot, "Tani do të rrehja derisa do të shkaktoja dhimbje të mëdha për arsye se po bëni bisedë me Zotin ngritur në xhamin e profetit alayhis salatu wassalam." Që nuk është etike gjithsesi. Por kam dëgjuar një situatë ku dikush e shef thoshta edhe problematike këtë fëmijë të cilët luajnë me shumë zhurmë, pasi po thot se ndoshta fëmijët mësohen me një mungesë të shenjtërisë së xhamisë. Pra, nëse lozin po aq top sa që lozin rrugë dhe në xhami, ndoshta nuk është dhe shëndetshme, pasi fëmia nuk e ka të sensi që xhamia është një vend i zgjedhur. Sakt, unë mendoj, u pajtohem plotësisht me këtë. Do të këngulin të qetësia. Po, pra, unë e vrej të njerëzit të moshuar që i kemi të ne, e cilët gjatë gjithë jetës kanë qenë prezent në xhami. E vrenë se sot kujdesshëm janë, edhe asnjëri prej tyre bisedën, edhe nëse ka nevojë të bisedojë diçka, nuk e bën me zë. Krejt me pashpëritje e bëjnë. Pse? Pikrisht për shkak të asaj shëndrije të xhamit. Edhe fëmijët tanë gjithsesi duhet t'i edukojmë në këtë shëndri. Por a janë fëmijët edhe të rriturit të njëjtë? Nuk janë. Si të rritur. Ndërkohë kemi edhe një telefonat tjetër. Po urdhroni? Selam aleikum. Aleikum selam. Dishta një pyetje rreth namazit. Me fol sunitin me katër recitate pa noj kështu. Sa më të fal katër recitate. Jo dy ka dy, suni foli rregullisht ka katra. Për shembull, një aci, një drek, i foli katra. Atë më thërë dush, mi foli domaz nëse dënë me posë namazin e pranum, edhe diçka dhe ishtë atjetët, e këmë njësi diçka femna, se ti dhjen shoku mrapa, që i këmë lidhën bistekën, nuk në gjeje që femën muslimone, po në gjeje femën ljavire. A më jo në naltë, nuk e mbaj këllatë në naltë, a më e këmë di që nuk shuhë femën muslimone, pa më nësa bëhët. Jeni e qartë në shqesimin të web. Aleikum selam. Namazi i ka regullat e veta, gjithsesi. Brenda aty në regullave ka nga njëherë një korniz ma dëxan, në të cilën mund të themi se nëse veprohet kështu, është në regull namazi, por nëse veprohet kështu, mund tjetë më mirë. Te falja e sunetit nga dy ose katër për njëherë, është brenda kornizës së namazit në regull. Nëse i falë 4 për njëherë, është në regull edhe nuk ka mundësi dikush me thonë se vetëm pse po i falë 4 e 4 sunet me një selam, namazit nuk pranohet. Nuk është e sakt kjo. E sakt është se pranohet për arsye se s'kemi ndonjë arsye ose ndonjë dëshmi edhe argument për të konsideru se e vërteta është ndryshe. A është më mirë që na filet në përgjithësi të falen 2 nga 2? Po, si mas mendimit të disa djetarve, që bazohet edhe në transmitime të haditheve, është më mirë të ndahen nga 2 recitate, mirë po edhe nëse falen 4 për njëherë, nuk ka kurfar probleme.
Nuk kishte një problem të dytë? Po, cilin besoj që ti se kuptove, se ka do shprejë kosovarëse që ju nuk i kuptoni. Nuk e kuptova, ti misi jetë, po e pashë që ti ishe i qartë në shqecimin e saj dhe po, faktikisht bëj fjallë për lidhjen e flokëve të femrat mrapa, dhe femrat e mbulume është fjallë, dhe dikush i ka thonë nëse i mba flokë të lidhën mrapa nuk është në regullë, jo, kjo nuk qëndran, por arsye se të gjitha motrat e din se flokët për të mujtë me imbulu me shamia të do t'jent lidhura, për ndryshe është ma vështirë që t'jent të mbuluara. Ajo që ka ardhë në hadith është për lidhjen e flokëve mbi kokë, mbi kafkë, me gjitha te edhe aty ka, si me thonë, vrejtje profetike për veprim të atil, por nuk mund t'i thuhet një femrës pse ka vepruar ashtu, t'i thuhet një avirë. Apo ashtë më ke absolutisht, jo. Është e qartë, Hoxh. Ndërkohë, ne kështu duke diskutuar gjatë erdhën dhe në fund të këti emisioni, shpresoj që të këtë qenë kjo emisioni një qartësi më tepër për gjithë mua dhe gjithë dëgjuesit. Do të shpëlevë, Hoxh, zotë ndërof. Faleminderit, Peteri, është e kënaqësi që bashkë bisedo. Nërmiq, këtu e mbyllim dhe këtë takim të sotëm, folëm për raportin midis ibadetit dhe sjelljes, midis formës dhe përmbajtjes. Ishte shumë e qartë ajo se çfarë duhet synojmë, ishte shumë e qartë ajo se të gjithë kemi elementë cilat duhet të përmirësojmë dhe jemi në sfidë të vazhdueshme, dhe ishte e qartë gjithashtu ajo që mësuam nga shembulli i profetit dhe sahabëve. Unë ju falenderoj për vëmendjen, do të jeni sërish së bashku me kolegun, me bujarin në javën e ardhshme dhe me hoxhën e nderuar. Kalofshi sa mirë.